51 ditë pasi mori drejtimin e Ministrisë për Europën dhe punët e jashtme, Gencaga i priti këtë të premte në zyrën e ti të parin delegacion të huaj, drejtuar nga Ministri i Jashtëm i Republikës Çeke. Krye diplomatët rikonfirmuan marrëdhënie shumë të mira mes dy vendeve, por gjithashtu nënvizuan nevojën për thellimin e tyre, kryesisht në ekonomi. Në konferencën për shtyp, Ministri i Jashtëm Çek Tomas Petriček theksoi mbështetjen për Shqipërinë në rrugën integruese. Republika Çeke ka mbështetur gjithmonë procesin e zgjerimit, duke e cilësuar atë si një nga gjërat më të rëndësishme të BE-s, dhe ne do të vazhdojmë të mbështesim Shqipërinë në ambicien e saj për të hapur negociatat në qeshor. Ne do të jemi mbështetësit tuaj në bisedat me partnerët tanë në Bashkimin Evropian. Por gjithçka është në dorë të Komisionit Evropian, për të cilin ministri në detyrë Gencakaj shpreh optimizmin, pavarësisht një shtyrje të mundshme të publikimit të raportit. Ne deri tash nuk kemi signale që kjo shtyrje do të manifestohet edhe në shtyrje të vendimit politik për hapjen e mundshme të negociatave. Sfida ynë është të marrim rekomandimin pozitiv për hapje të negociatave nga Komisioni fillimisht, dhe shpresoj, dhe kjo është më me rëndësi se sot data e vendimit, që vullneti shtetëve anëtare do të formohet bazuar në konsideratat e shpalosura nga Komisioni. Ndërsa i pyetur për negociatat me Greqinë, ministri në detyrë Cakaj nuk dha një përgjigje konkrete mbi ecurinë e tyre. Ne mbesim të përkushtuar që të mbyllim të gjitha çështjet e hapura në gjitha vendet rajon, të kontribuojmë tutje në politikën tonë zero probleme me Kinën, nga që këtë dikton edhe interesi rajonal, por edhe nevoja e integrimit evropian. Gjatë vizitës në Tiranë, shefi diplomacisë çeke zhvilloi takime edhe me liderë të tjerë politikë.